Gastorët janë të armikut, gastorët i pagun armiku, gastorët i pagun Rusia, gastorët i pagun Serbia, i pagun Vučiće. Që të ndalin fushata denigruese, poshtruese ndaj gazetarë. Ky subjekt politik njihet edhe sa ka qenë opozitë për këtë ushtrinë digitale. Pra, kryeministri, do më thonë krevi qeverisë, refuzon të përballet edhe të sfidohet për punët e mira dhe jo që dhe ato që nuk i ka përfunduar gjatë këtij mandati. Pra, kemi ambient edhe në aspektin praktik të vështirë të bërit gazetari, edhe tereni ku kemi pas probleme, ku mediat janë ballafaquar me sulme fizike, i është rrezikuar jeta e tyre të raportimin veri. Pra, qeveria duhet edhe të përmirësoj ambientin, sigurinë e gazetarëve kur raportohet prej vatrave të krizës. Qeveria duhet të ndalë idenë e saj që përmes mekanizmave ligjore edhe të administrativ të disiplinoj media. Qeveria ka përzgjedhur një pjesë të madhe të mediave që janë më miqësore me të për të dhënë qëndrimet e tyre. Pra, cilat janë mekanizmat është prej atyre më praktik. Qeveria të hapë ndaj medjave, jo të mungoj një përgjigje. Për shkak unë di me vjetra raste edhe të gazetarëve të juve edhe të medjave tjera që presin me javë, me muaj, ndoshta edhe me vite të tëra të mungesës së përgjigjeve nga institucionet qeveritare edhe institucion është në mënyrë të orkestruar, të organizuar mungesa e përgjigjeve të tyre. Naim, si e sheti këtë, e përmendi profesori, ne gazetarët të mbesim me ditë duke pritur një përgjigje, po në raport me një qytetarë të shumë të kjo ushtri digitale, prapë ne jemi fajtorët ndër të kaq ata kanë të drejtë. Kjo është pjesa tjetër më pastaj që në fakt do duaj shumë a herët të ishte alarmante, por keq që është dashur të pritet kalojnë disa vite për me marë këtë goditje të thellë që ka psu liria e medjave edhe liria e shprejes në Kosovë. Pse më herët për shkak se pikrisht prej kur është vendosur kjo qeveri, madje ka ndryshuar aty diçka ligjet për punësimin e personave tjerë në zyret për informim. Pra, asnjë ministri më nuk e ka vetëm një zëdhënës, siç ka qenë vitet kaluara. Shumica ministrive tash i kanë minimumi 3-4 persona që merren në zyren për media. Por është blokat totale tyre, madje edhe një përgjigje me shkrim. Mos flasim më për deklarime para medjash. Ta zëm, unë një takoj një generatës që përnoj si gazetar tash e rrëth 20 vite. Të pak të një prononcim zëdhën se këshiltari për media i ministrit, i kryministrit, e ka dhen për një qështje caktuar. Tash jo që s'jaupen, jo që s'shkojnë emisione, por nuk tejnë asë përgjigje me shkrem. Kjo do duhet ishte më kulmi, i kulmit, saj për këtë qasje së qeveris ndaj medjave. Mos flasim për pjesën tjetër kur nuk vinë në për asnjë debat. Më thuani jo kur e keni pa së fundmi dikën prej qeverisë në një debat me qofë me analizë, qofë përballi me dikë tjetër. Kur nuk ndodh asnjëherë. Shkojnë kryesisht në emisione që nuk sfidohen, i zgjedhin pra zgjedhin intervista. Zgjedhin intervista më shumë që nuk sfidohen dhe kryesisht pra i zgjedhin çito kategori. Është dhimshme dhe është të mërshme gjithashtu që të mos kthejnë përgjigje me dit ose me javë të tëra. Pra ndaj kemi pasur rastet që Agjencia për Informim dhe Privatësi ka shqiptuar disa gjoba ndaj institucioneve, ministrive, për mos kthejnë të përgjigjeve në kohë të durë. Për jashtë përgjigje, të qasën dokumente publike, është te për sfiduse, shumë pak institucione lejojnë qasje të gazetarëve kur u parashtrohen me një kërkesë të tillë. Nuk lejojnë qasje, ose i selektojnë rastet, ju japin, të themi, epitetet të ndryshme atyre dokumenteve, se konfidenciale, jo kështu, jo ashtu, vetëm në qëllim që ai dokument mos tashë dritën e publikut. Pra ndaj, shpresoj që me të vërtet kjo qasje, sepse të ki fundit këta zëdhën sa ka 3-4 në përzyre, që ka bojnë të nditën. Pa, qa dhe tyre ka me full me media, mi këty përgjigje media, jo mësë mja hapë telefonin, edhe mësë mja këty përgjigjet. As nuk thejmë përgjigje në komunikim, se kryesisht i format e komunikimit i dim si i bëjmë, i flasim me telefon, e dërgojmë e-mailen, edhe pakten i shkruajmë, a kemë përgjigje për e-mailen e dërguar, as këto nuk thejmë përgjigje. Ata paguen me taksa tona. Pa, du shem. Profesori, është, shpresojmë. Zotri Ismaili, dëshët. E komen edhe një qështje për ta diskutuar edhe më duhet
me ndërve. Kështu, ky raport që e ndjerë Kosovën kesh, të regon edhe për një nevoj tjetër të shëshërisë tonë. Shëshëria jo në shëshëri e re edhe ka nevoj për edukim medial sa i përket funksionimit të medjave. Pra, qytetarët e Kosovës nuk kanë informacione themelore, bazike për mënyrën se si duhet të funksionojnë media.